Është hera e parë që e marr fjalën në këto 4 muaj të këtij teatri dhe këtij cirku, por dua t'ju them diçka shumë miqësisht. Shumë miqësisht. Dua t'ju them diçka shumë miqësisht. Sot është 7 marsi. Sot është 7 marsi. Vetëm një koment. Zoti deputet, zoti deputet, zoti deputet, ti nuk i qirësh dot asnjë gruaj, asnjë vajze në ditën e sotme. Desha të bëj një urim. Zoti deputet, ulu, ulu, se është për turpin tuaj kjo që je duke bërë. Desha të bëj një urim për të gjithë mësuesit e Shqipërisë në 7 mars. Sot, besoj edhe në emrin tuaj, po qetëso më të shkeni. Një urim për mësuesit. Dhe besoj mësuesit na kanë mësuar që të paktën kur flet dikush nuk ja marrin fjalën tjerët, nuk bëhet zhurmë, nuk ka bilbila. Unë besoj se ka ardhur koha që ti gjejmë dy fjalë përbashkëta. E janë në konferencën e kryetarëve të bijem dakord për objektet, siç kemi diskutuar vimësisht për kërkesat tuaja. E janë në komisionin e reformës zgjedhore të sillni propozime përmbajtësore dhe mos e merrni peng këtë ditë që nuk është e jona, po është dita e mësuesve dhe ju të gjithë fëmijëve të Shqipërisë po jepni sot shëmbullin më të shëmtuar, Ervin. E kam shumë sinqerisht të gjë. Besoj jemi shumë afër që të gjejmë një zgjidhje për këtë absurditet. Partinë e Bashkuat, të gjithë udhëheqësit janë bashkë, jeni të fortë e jeni të gatshëm, jeni gjallë e jeni në dritë të vërtetë, vazhdoni përpara dhe besoj që zgjidhja është shumë e thjeshtë. Gëzuar 7 marsin gjithë mësuesve dhe gëzuar të gjitha grave këtu edhe 8 marsin, se nuk do shihemi nesër. Faleminderit.